Pas koncertit mbajtur për ndirë të artistit Qazim Dushko, trupa artistike regionale e Ferizajt po fillon përgatitjet për koncertin tjetër I cili pritet të mbahet në Ferizaj. Këtë herë koncerti do t'i dedikohet kompozitorit të njohur Ferizajas Ramadan Ramadani. Organizatori I këtij koncerti, Bardhëla Bozi, tregon se në këtë koncert do të jenë gjithsej 14 këngë të kompozitorit Ramadani, të cilat do të orkestrohen së bashku me dirigjentin Valon Beqiri. Po, ne tash jemi veç se fillimet e përgatitjeve për koncertin që do të bëhet në ndërim të kompozitorit Ramadan Ramadani. Atëherë na fillimisht kemi fillu komunikimin me profesor Ramadan Ramadanin, I cili veç se I ka dërguar këngët e ti, cilat edhe ne vese kemi fillu me I përzjedh nga ato këngë sa I ka, si që di me ka një opozgjan të këngëve të komponuara, ne do t'i përzjedhin 14 nga ato këngë, vese janë përzjedhur këngët, janë dërguar tek orkestruesi Valton Beqiri, cili do t'jetë edhe këtë vit orkestruesi I këngëve edhe dirigjenti I këti koncerti. Jemi të po ambientet ndryshme ku mujmë me u përshtatë dhe me ardhë sa më në frymë edhe sa më të përshtatëshëm për një koncert tjilë. Jemi të po ambiente private ku janë të sala të mëllajet është Ferizajsi që dim, ko janë disa sala që nështë të këshim me u këthy shumë lehtë në ambiente të përshtatëshme për koncerte. A bazë zishtonë se në këtë koncert shumica e solistëve do të janë të gjinisë femërore nga qyteti I Ferizajt. Si që dhjetë këngët cilat I ka komponuar Ramadan Ramadani, kryesisht janë kënduar nga këngëtare femra, edhe kësoj radhe I bie që na do të japë hapësirë më shumë këngëtareve femra qytetit tonë. Mendoj që do të jenë mbi 80% soliste nga qyteti jonë, ashtu do të jetë orkestri me instrumentistë Ferizajas. Ky koncert planifikohet të mbahet vitin e ardhshëm dhe do të jetë koncerti I dytë që organizohet nga trupa artistike regjionale.